postim ministri ata 17 ndërmarrje janë në fitim. Janë 17 ndërmarrje. Është duhet më thonë, janë fitim 17. Jo, non pe ty ne janë në fitim. Non pe ty ne janë në fitim. Në fakt, a mas janë 17 apo 17 nuk janë fitim. Shikoj, ende ka 8 prej ty ne janë fitim. A bën më thon 8 janë humbje, non fitim. A bën mos më harraj. 7 prej ty ne, 7 prej ty ne. Prej 17 ndërmarrjeve publike, po thot Ministria e Ekonomisë, janë 101 milion fitim, kur 97 milion janë të kekut. Pse s'po thuni keku më shumëti e 2 milion janë të tekjert? Qëre, 97% fitim janë veç të kekut. Bashk, se këtu kërë e këtë argënë raportë, vetëm për vitin 2022. Ja, këto janë njësi janë ndërmore publike bas raportë. Jo, s'munë shtemi me i qitë 100 shifra edhe me pritë që këshyri që tu. Qito janë një ta që ju referu edhe valoni në raportash. Do me thonë. Do me mu më dali në raport, që jo vetëm që është 106 milion euro fitimi. A ma i krejtve, e sa është i kekut? Shikaj, në ndërmarje ta shpunojnë me fitim. Mirë, e sa është fitim? 2 milion. 97 milion janë të kekut. Njëta, dakord, që është për ta shpjegoj? Vetëm si 7 ndërmarje, vetëm 3 i kemi marë me fitim. Vetëm 3 kanë qenë me fitim. Tash një non me fitim. Me fitim. Tash është progresi që kësha pas që... Ama jeni të thonë, në postim, ministri a thotë 17 ndërmarje, janë fitim. Janë 17 ndërmarje. Esë duhet me thonë, si janë fitim 17. Non pe ty ne janë fitim. Non pe ty ne janë fitim. Në fakt... Ama si janë 17, apo? 17 nuk janë fitim. Shikoj, ende ka... 8 për ty ne si janë fitim. A bon me thonë, 8 janë humbje, non fitim. A bon mos me harraj. 7 për ty ne, 7 për ty ne, ende vazhdojnë me punu me humbje, kryesisht ja e di ku cilat janë ndërmarrje. Po si s'po thot, s'po thuni që janë me humbje. Une po ta them si deputet që e ku marë raportin, se raporti është i qartë. Jo, ministri apo thot 17 e ka mbyll vitin 2022 me fitim, po thot. 17 e ka mbyll me fitim. Si total jeta, si total. E, po mos në arani bre. S'është total, s'është... Ti kalzoma, është në regull me morë si totali, është në regull. Jo, se të dhënat raportohen si agregat, fillim ishtë ndërmare, kështu raportohen në krejtë botën të ndërmare publike, fillim ishtë ndërmare publike, apo punojnë me fitim, apo me humbje e para, edhe e dyta pasesh këtë shkon të cila, se cila ndërmare. Du të regujtoj që kemi 7 ndërmare u ISL-së rajonal, të cilet kryesish aty vetëm kërëhu Gjakova, edhe Mitrovica, ende vazhdojnë me humbje, të gjitha tjerat punojnë me fitim, që është një zhvillim shumë pozitiv. Cilat tjerat, cilat po punojnë kam me fitim? Të gjitha, do të Hidrodrini, pastaj është Bifurkacioni, pastaj është Hidromorava, pastaj është Kërëu Prishtina, të gjitha punojnë me fitim.